Në qarkun Gwinnett të Gjorgjas ka filluar procesi numërimit të votave me postë dhe atyre të hershme. Rezultatet do të publikohen në momentin e mbylljes së qendrave të votimit në 7 të mbrëmjes. Mbikëqyrësi i zgjedhjeve për qarkun, Zach Manifold, i tha Zërit Amerikës se rreth 70% e totalit të votave të numëruara do të njoftohen në orët e para pas mbylljes së qendrave të votimit. Pas kësaj fillon pritja e gjatë, të dhënat e para mbërrin rreth orës 20:30 në varësi të radhës së votuesve. Kemi 156 qendra votime që duhet të njoftojnë rezultatet. Qendra e fundit i njofton rezultatet mes orës 23:30 dhe mesnatës. Qarku Gwinnett njihet për popullsinë larmishme pasi asnjë grup etnik nuk përbën më shumë se 1/3 e banorëve. We have a very large Hispanic population. Kemi një larmi të madhe të popullsisë hispanike, aziatike dhe zezake. Kjo larmi përfaqëson Amerikën, prandaj ka interes të lartë rezultati i zgjedhjeve në këtë qark sepse i ngjason Amerikës moderne. That is a lot like modern America. Mbështetja e fortë për demokratin Joe Biden në këtë qark 4 vjet më parë e ndihmoi atë të fitonte në Georgia. Që nga viti 1980 deri në vitin 2012, qarku Gwinnett ka votuar për Republikanët, por i dha një mbështetje pak më të madhe demokratës Hillary Clinton në vitin 2016. Kandidati Trump fitoi në shtetin Georgia atë vit, çka ishte çelësi fitore së zgjedhjeve presidenciale.